zonja dhe zotri, Stiv! Stiv mi sërvjen! Mirëse u qeni. Sa është më këngëtari kategorisë Big? Më thuaj çfarë ka ndryshuar në këto 3 vite pjesëmarrje tek ti? Atëherë brenda në shpirt, domethënë nuk është se ka ndryshuar ndonjë gjë, po thjesht më shumë evolim në muzikë, më shumë përmirësim, më shumë punë. Edhe janë reflektuar edhe të këtë moment tani që unë do vi me këtë performancën time, që shpresoj t'i pëlqejë. Kjo ishte një pyetje sa për nxemje për atyre që të presin. Për secilin këngëtar të kategorisë Big, do të shfaqen 7 nota muzikore, të cilat fshehin foto dhe pyetje, bazuar sigurisht në sekretet që ne dim dhe atyre që do donim të zbulonim nga ty. Në Instagramin tënd, shpesh të shoh që udhëton. Ndaj dhe pyetjet tua kanë tematikën e udhëtimit. Të lutem zgjidh notën që do. Notën la, po zgjidh notën la. La. Ah, ja kemi një hartë. Në cilin shtet ke kujtimet më të zjarrta? Amsterdam, kam kalu bukur. Okej. Okay. Një notë tjetër. Rea. Re. Shikoj këtë kroqer fantastike. Atëherë tani më dëgjoj me vëmendje. Natën e parë në kroqer, vetëm me të huaja. Me të huaja, vetëm të huaja, jo shqiptare. Shkon në suitën tënde, je vetëm dhe bie dera. Nga cila nën shtetësi do doje të ishte ajo? Nuk e di këto, po më duken si pyetje që i bëm me grupin e çuna, jo siguroj. Po më ja edhe këtu në një grup çuna, shje, po? Çfarë në shtetësi? Çfarë në shtetësi? Do doje të ishte ajo. Armene. Armene. Pse? Nuk e di, kam i kështu, më duken shumë race bukur. Po. Pastaj? Kaq. Nuk kam njoftë ai armene. Pastaj do ta zbulosh më vonë, do na e thuash besoj. Do ta them. Okej. Pas. Një notë tjetër. Besoj se kanë gjetë Mia, nota mi. Mia. O, një autobus. Atëre, përqëndro. Kemi për në autobus. Ecë në autobusi, dhe në autobus janë gjithsej 50 vetë. Vje stacioni parë. Zbresin 5 dhe ypin 3. Ecë në autobusi, vje stacioni tjetër, hypin 2 dhe nuk zbret asnjë. Në stacionin tjetër ikin 15 dhe hypin 2. Në stacionin tjetër as nuk hypën dhe as nuk zbret njëri. Në stacionin tjetër hypin 3 dhe zbresin sa ishin ato 7. Okej? Okay? Pyetja ime është, sa stacione ishin? Aha. Tue. Unë më përbësoj shak e njerës. Okej. E nisim kategorin Big Sot me një këngë dashurie. Mia nga Stivi Ushe.